Në këtë edicion informativ të lajmeve do të keni mundësi të dishni. Besimtarët Bektashin ka kremtuar sot festën e Sultan Novruzit. Në Gjirokastër me dhjetra besimtarë si dhe figura politike kanë dhënë mesazhet e tyre nga Teqeja e Zallit në lagjen Zinxhira. Manastiri Ravenës, si monument kulture i cili ndodhet në malin e Goranxhis, është reklamuar si tillë edhe nga vetë kryeministri Rama, por që është rënuar totalisht. Qeveria shqiptare nuk ka kryer asnjë ndërhyrje. Familja e Ilir Jeminit në komunitetin rom në lagjen Zinxhira i është ndërprerë energjia elektrike. Shkak për këtë është bërë pjesëmarrja e tij në një takim të zhvilluar disa ditë më parë nga kreu i opozitës në qytetin e Gjirokastrës, Lulzim Basha. Përshëndetje teleshikues, mirë se vini në edicionin informativ të lajmeve këtu në Channel 7, ku njohim gjërësisht me kronikat e përgatitura. Besimtarët Bektashin ka kremtuar sot festën e Sultan Novruzit. Në Gjirokastër me dhjetra besimtarë si dhe figura të politikës kanë kryer ritualet në këtë ditë të shënuar, ndërsa kanë dhënë dhe urimet e tyre. Besimtarët Bektashin kanë kremtuar sot ditën e Sultan Novruzit, ditëlindjen e të madhit Imam Aliut. Kjo ditë cilësohet në mbar botën si dita e fisnikërisë bektashiane dhe dita e ringjalljes së madhe. Ajo është një ditë e re kur të gjithë shpresojnë për një të ardhme më të mirë. E pikërisht ky ka qenë edhe urimi i babas Skënder Dervishit. Sot është Sultan Novruzit, datëlindja e Imam Aliut, që edhe uroj gjithë besimtarët të gëzuar për shumë vjetë dhe i qof viti i mbar. Në Gjirokastër me dhjetra besimtar kanë kryer ritualet në këtë ditë të shënuar, ndërsa kanë dhënë edhe urimet e tyre. Jemi të gëzuar që jemi këtu afër, shumë të mira, mbarësi, besojmë shumë te Zoti, mbarësi shumë. Do vërtetë sot është Sultan Novruzit. Është linja e Imam Aliut. Urimi domethënë që ne gëzojmë për shkak domethënë që gjithë populli shqiptar, gjithë mëdhet kanë dashuri me shoqëri, vëllezëri. Me shoqëri, kupton? Kjo është kjo. Po patëm dashuri vëllezëri me shoqëri që mirësia aty është. Uroj gjithë besimtarë me gjithë popullin shqiptar për ditën e Novruzit, që shëndet marsil në dërin shtëpi. Kësaj dite kaq të rëndësishme për besimtarët Bektashin janë bashkuar edhe emra të njohur të politikës, të cilët kanë uruar për më tepër begati e lumturi. Është kënaqësi që në këtë ditë të shenjtë, nga ky vend i shenjtë, të uroj gjithë besimtarët Bektashin për ditën e Sultan Novruzit, për këtë festë shënuar për besimtarët. Ju uroj të gjithëve të kenë mirësi, begati, paqe, harmoni, i shoqëroj ata dhe gjithë familjet e tyre në jetë. Gëzuar festën e Sultan Novruzit, këtë ditë e cila përfaqëson terren, shpresën, ripërtëritjen për të gjithë bashkë, atë ripërtëritje dhe atë të re për cilën kemi nevojë çdo ditë, çdo minutë, veçanërisht në këto momente. Gëzuar këtë festë të madhe, këtë ditë realisht e cila lidhet me të ardhmen, që ne mi bindur do jetë mjaft më mirë se e sotmja. Ditët që vinë padyshim janë ditët e shpresës, ditët e zhvillimit, ditët e prosperitetit, ditët e dashurisë, ashtu siç përfaqëson kjo festë e madhe. Gëzuar. Në këtë ditë të shënuar të Sultan Novruzit, i uroj të gjithë besimtarët Bektashin, por edhe të gjithë shqiptarët, gëzuar Sultan Novruzin. Kjo është një ditë e shpresës të madhe dhe duhet që të urojmë për begati, për mbarësi dhe për shëndet të gjithë shqiptarët dhe popullin e Gjirokastrës sigurisht. Në Shqipëri, dita e Novruzit u dekretua si festë kombëtare në vitin 1996, ndërsa gjatë kësaj dite nuk mungoi edhe zbatimi i masave nga situata e krijuar nga Covid-19. Manastiri Ravenës, si monument kulture i cili ndodhet në malin e Goranxhis, është reklamuar si tillë edhe nga vetë kryeministri Rama në rrjetet sociale, por që është rënuar totalisht. Nga qeveria shqiptare nuk është kryer asnjë investim. Banorët e zonës shprehen se po e rindërtojnë vetë me të ardhurat personale. Manastiri Ravenës daton rreth viteve 1600, një monument kulture i cili mbar vlera të patitërsueshme për origjinën e radhë arkitekturore dhe kulturore. I ndodhur 300 metra sipër fshatit Goranxhi të Gjirokastrës, një atraksion turistik, por rruga e bën të pamundur të vizitohet nga çdo kush. Para pak kohësh, ky manastir u promovua edhe nga vetë kryeministri Rama në faqen e tij të Facebookut. Megjithatë, asnjë investim nuk është bërë për këtë monument që duket se dita ditës po rënohet. Banorët të shqetësuar tregojnë se manastiri u përfshite nga një zjarr që rrezikoi jo pak.
por duket se asgjë nuk është bërë as ka në plan të bëhet nga qeveria. Ata shprehen se po rindërtojnë me të ardhurat e tyre personale. Po, nga qeveria është vëndor? Jo, nga qeveria jo. Nuk është vënë asnjë dorë nga qeveria. Asnjë dorë nga qeveria, vetëm thjesht kanë bërë çunat e fshatit. Çunat po sa herë ka rënë zjarr? Dëgjuam që kishte rënë shumë herë zjarr. Shumë herë patjetër po. Po keni kërkuar që se është monument kulture apo jo? Kemi kërkuar, por s'vjen njeri të ndihmoj. Thuhet se është ndërtuar në shekullin e 12. Shekullin e 12. 12 me 14. Është i vjetër. Faktikisht para disa vjetësh ka rënë një zjarr shkatrues. Ka shkatruar gjithë ndërtesa rreth, ka ngelë vetëm kisha. Dhe ajo do mirëmbajtur. Kemi kërkuar si fshat nga momentin e kulturës që të rindërtohet, por nuk janë përgjigjur. Nuk është rindërtuar, nuk është vendor. Biletet e përparë në sistemin e përparshëm ishte përcaktuar si monument kulture. Jashtë rregullojnë tani, ka filluar rinia e fshatit, edhe filloi dhe ringjallin. E bëri rinia, domethënë qeveria. Rinia jo qeveri. Atëre ishin kato që kur shkonim ne kishte xhak, kishte kuzhinë, ka qenë shumë i lëvizshëm. Pastaj tani për rinin e fshatit shkojnë çdo të diel dhe rregulluan. Kemi dashur po mëse me 120.000 që marrim pensionin mëse. Fjala e listës së monumenteve të rrezikuara çdo vit është Gjirokastra, që në ditë ditës po humbin vlerat e tyre. Fondet e pakta, faktorët natyror, indiferenca, mos ndërhyrja në kohë dhe mos zbatimi i ligjit kanë ndezur alarmin sos për shumë nga këto pasuri kulturore të krijuar në shekuj. Familjes Ilir Jeminit nga komuniteti rom në lagjen Zinxhira i është ndërprer energjia elektrike pasi ky i fundit kishte shkuar në një takim të organizuar disa ditë më parë nga kreu i opozitës Lulzim Basha në qytetin e Gjirokastrës. Vetë kryefamiljari është shprehur se kjo ndërprerje është bërë për situatë politike pasi ai prej vitesh kishte qenë debitor në zyrat e OSHE-s. Me nisjen e fushatës elektorale ka nisur edhe konfliktet e presionet politike të formave të ndryshme. Një rast konkret është një familje në komunitetin rom ku kryefamiljari i kësaj familjeje ankohet se ishte ndërprer energjia elektrike menjëherë pasi ai u kthye në shtëpi ndërkohë që po merrte pjesë në takimin që zhvilloi kreu i opozitës Lulzim Basha në Gjirokastër. Zoti Ilir e lidh ngjarjen me veprime politike duke thënë se ky ka qenë një presion nga ana e shtetit për pjesëmarrjen e tij në takimin e opozitës, duke shpjeguar se ai prej vitesh është debitor te OSHE dhe nuk ishte ndërprer asnjëherë energjia elektrike. Ditë e katërt sot që i kam prerë. Po si ja bëni? Si dhe me fener, si në ato korat e para. Po frigorifer, kja në shtëpi? Fundu brenda shikoj qa, një dritë dhe një televizor në ato të kohës. Edhe ti prevë, no? Pse ti prevë? Pse vajta të basha të takova bashë në Subash. Tu s'takova as Vučićin, as do një tjetër, shqiptar është e basha dhe pastaj e drejta njeriu është ku dëshiron voton njeriu, nuk është e thënë që bëra do një krim, e kupton? Ajo zgjedhja e njeriut. Po, nuk bëhet fjalë presion, sa erdha me flamujt e PD-s që erdha në shtëpi, akoma nuk brita nga makina, erdhi elektricisti i Bilarti preu. Unë vedi që jam debitor, po jo kaq, me zitim edhe kisha dritat unë. Dritat i kisha, në moment që unë dola në Subash vajta pritën bashën, erdhe në shtëpi direkt mi prend dritat. Në Ersi s'ka problem me fener dorin, me kandil dorin, me temperaturë fëmija brenda me 40, nusja kvijet vajta bleva bateri me projektore shikon termometrin. U konfliktuat gjë me atë punojnë në OSHE? Po, lushi bilez i bëri dhe nusës dhe mua presion, unë doja ta inqizoja, po nuk dija. Sari sa? Po filloj intriga jo, këto, pse të më bëj intriga? Sa presioni, konkretisht? Jo, presioni, tha, pse për te ti tha grua, qak, po ti më tha mua pse bën kapriqo, je debitorë ti presi, orë dhe zi dashur vlaj dhashun, po, të dërgua ti presësh, po, ja ku i ke prej, mbaro pu dhe ik, pse na bën intriga dhe presion? Nuk është politike, më tha, mua je debitor do t'i presim, okej, prej, vlaj dhash, kot, pa lidhje, ajo nuk don të mëndje. Unë sa erdha na 8 me shtatori na bashkë, erdhe në shpimi prevën. Jo, debitor kam unë që në 95, 96. E s'ti këshin prerasin? Jo. Tani erdhe një prevën direkt. Pa mbritur në shtëpi unë erdhi gjipi atje, punojësit e OSHE-s, më prend. Mirë bërën, mi prevën shumë mirë. Në Ersir dori, po është një diçka, që këtu nuk është njeriu, do më dhënë, vota është e lirë, pse qëtë vota e lirë? Njeriu bën zgjedhjen e tia ku do votoj. Nuk është e thënë që do votoj majtas apo djathtas. Njeriu bën zgjedhjen e tia.
Duhet të bëhet tani unë që u ktheva na basha unë i bie që të më vrasin. Familja me 4 antar jeton në mjerim dhe vetja mundësi për të siguruar jetesën janë kanaqet ose shportat që punon gruaja e shtëpisë, edhe pse ato nuk mjaftojnë as për nevojat më elementare të familjes. Kemi ca ditë, që atë ditë, se nuk e di sa ditë kalojtën, që atë ditë ku doli në Subash që vajti për lulëzim bashën një liri. Bashkëshorti juaj? Po. Po? Që atë ditë, sa erdi në shtëpi, sa oqi flamurët nga makina, erdhën i prejtën. Pse kishit lënë pa paguar apo? S'kishim paguar, po të shiko që gjendje jemi neve, si a dalim dot. Atë ditë. Pasi erdhin nga Andea, edhe u zura me të pse një arsye të paktën thash unë, thom, ma i filloi të fliste shumë rënd me mua. Mua të paktën se unë fola një qik tepër, ai bëri urt, fler, Andea, këte, shumë fjallë. Pa punë, të dy pa punë, unë ja merre me ca shporta, kanistra që shesin bën. Shumica e familjeve të komunitetit të Rom vuajnë mungesën e kushteve bazike të jetesës, ndërsa nga ana e organeve shtetërore, ky komunitet është lënë në hares. Kandidati i Lëvizjes Socialiste për Integrim Albert Malaj ka qenë i ftuar në emisionin Stop në televizionin Channel 7, nga ku është shprehur se komuniteti i Bashkisë së Memaliajt po përballet me mungesën e kushteve më elementare siç janë zyrat e shërbimeve, energjia elektrike, uji i pijshëm, infrastruktura rrugore apo mbështetja e fermerëve. Për sa i përket zgjedhjeve të 25 prillit, ai pohoi se Lëvizja Socialiste për Integrim do të nxjerrë në opozitë rilindjen. Ndonëse jemi në vitin 2021, komuniteti i Bashkisë Memaliaj ende përballet me mungesën e kushteve më elementare, siç janë zyrat e shërbimeve, energjia elektrike, uji i pijshëm, infrastruktura rrugore apo mbështetja e fermerëve me subvencionime. Kështu është shprehur kandidati për deputet i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Albert Malaj, i cili ka qenë i ftuar në studion e emisionit Stop në Channel 7 përballë gazetares Oriana Çenko. Ne sot nuk kemi një zyrë hipotekore në Memaliaj. I marrim shërbimet në Tepelen. Ne sot nuk kemi zyrat e bujqësisë. Sot nuk kemi zyrat e blegtorisë, këto janë në Tepelen. Sot që ne flasim nuk kemi një bank ku njerëzit kryejnë shërbimet. Ne sot nuk kemi një zyrë notariale në Tepelen, ku pashka se Ministria e Drejtësisë e ka detyrim që në çdo bashki të ketë një zyrë notariale. Ne kemi një infrastrukturë rrugore shumë të dobët, ekstreme, në të gjitha njësitë administrative. Vuajnë për rrugë, ka shumë fshatra që nuk shkojnë makinat, ku duhet që njerëzit vuajnë për të lëvizur, për të transportuar, vuajnë për shumë fshatra, vuajnë për ujin e pijshëm, ku ne Shqipëria mbytet nga uji dhe uji ka gjithandej, por uji s'kemi, dhe energjia elektrike. Sa po të fry një herë, po të vaj se në të shumtën e fshatrave ikin dritat. Unë do kisha qef që ju të vinit në Tepelen dhe në Memaliaj të më gjeni një person që ka përfituar naftë pa akcizë, cilën kanë që nga 1 janari e këtej që për thonë. Dhe ata blektor ku takojmë në një apo fermer, në një blektor që mundet këtë marë pjesa me madhe nuk kanë marë subvencionime, po dhe ndo një që e ka marë, më të thosh që kundrejt rushfeteve apo kudion të pushtetit. Fermerët tanë nuk kanë akoma titull pronësie. Hipotekat duhet ja nxjerrin vetë njerëzve, hipotekat e shtëpisë dhe të pronës, se duke patur hipotekën, aty pasaj bën dhe projekte, paraqit dhe projekte për të marrë edhe subvencionet, po këta nga që s'duan të japin as subvencionime në bujqësi, as në blegtori, për sa i përket bujqësisë, këta nuk u japin titujt e pronësisë, sepse po të japin titujt e pronësisë, bëjnë projekte, duke bërë projekte, marrin lekë. Në të njëjtën gjë u thonë dhe tani që ka premtuar naftën pa akcizë nga 1 janari këtej, duan ka pjesa më madhe që por mundohen të i bëjnë dokumentat. Shteti nuk është jo që s'është krah tyre, por ku e ku të dali pengesë, duhet dhe ky dokument, duhet dhe kjo, dhe vetëm njerëzit i stërmundojnë dhe i mbajnë me muaj dhe me vite dhe në fund nuk janë nxjerrin fare hipotekat. I pyetur mbi rezultatin e 25 prillit, ai ka thënë se LSI do të nxjerrë në opozitë rilindjen. Gjithë makineria shtetërore janë në terren, të gjitha struktura shtetërore, se këta i kanë të gjitha, nuk kanë ngelur gjë. Dhe çfarë do të thoja, këta s'kan popullin me vete. E vetmja gjë që kanë ngelur këtyre është vetëm të bëjnë presion
pse u takove me kandidatin e PD-s apo pse u takove me kandidatin e LSI-s dhe është për të ardhur keq që këta kanë arritur deri tek bëjnë presion tek gjërat më të vogla, sepse e shohin që njerëzit nuk i duan më, njerëzit nuk i besojnë më, njerëzve u ka ardhur në majthundës me këtë qeveri. Vetë socialistët dhe ata që janë edhe të sistemuar në vende pune nuk i duan më këta drejtues. Lëvizja Socialiste për Integrimin ka sjellë në pushtet rilindjen 2013 dhe LSI-ja do ta çojë në opozitë. Malaj ndër të tjera ka garantuar se mbështetja mbi politikat social-ekonomike do të jenë të ndjeshme në këtë zonë, fal programit që kjo forcë politike ofron për qytetarët. Reshjet e shiut me intensitet të lartë gjatë ditës së djeshme kanë sjellë edhe problematika në mungesën e energjisë elektrike në disa zona të qarkut të Gjirokastrës si Lunxhëri, Libohov dhe Dropull. Banorët kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme në linjat e amortizuara prej vitesh. Reshjet intensive të shiut për gjatë ditës së djeshme, kryesisht edhe gjatë mbrëmjes, kanë rikthyer në disa zona të qarkut të Gjirokastrës problematikën e mungesës së energjisë elektrike, e cila është ndërprerë për disa orë me radhë. Problem vazhdon të bëhet në fshatrat e Lunxhërisë, zona e Dropullit, kryesisht atij të sipërm dhe Libohova. Shkaku për këtë ndërprerje të energjisë elektrike të herpasëshme, e cila përsëritet sa herë që moti përkeqësohet, ende nuk dihet, ndërsa vetë banorët e zonës kërkojnë marrjen e masave për t'u ofruar ky shërbim. Dje qenë shkëputur nga si duket dhe nga stuvia që kishte që qekoj e keqe. Shkëputur edhe kur ka ndonjë defekt. Një pikë shi i kem drita, një pikë shi të them ose një frymere kur i bie fjala. Gdje jam? Po, ka patur shkëputje? Para dali unë në personi që ne dhe dalim. Varet nga koha. Ka. Kanë qenë me kanile dhe me shumë pisha, me gjete pishe. Jo, ka. Me orë, me 24 me orë, me tele edhe këputën me orë. Sa herë që moti shtrëngon, energjia elektrike shkëputet, duke lënë në errësirë qindra familje, ndërsa ky problem disa vjeçar ende nuk po gjen një zgjidhje në zonat e qarkut të Gjirokastrës. Situata alarmante në Shqipëri për sa i përket infektuarve me COVID-19 ka bërë që shteti helen të lëjë ende në fuqi masat kufizuese deri më datën 5 prill, ku lejojnë të kalojnë deri në 400 persona në ditë të pajisur me vete edhe me testin negativ. Nisur nga shifrat e larta të prekurve me COVID-19 regjistruar së fundmi në Shqipëri, por edhe në shteti grek, ky fundit ka zgjatur sërish kufizimet me Shqipërinë deri më datë 5 prill, ku aktualisht nga pika kufitare e KKV-s do të lejohen të kalojnë 400 persona në ditë, të cilët duhet të jenë pajisur me testin PCR, i cili duhet të jetë negativ. Njëherëzi do t'i nënshtrohen një testi të shpejt në këtë pikë kufitare, si dhe do të karantinohen për një periudhë 14 ditore në shtetin helen. Numri i lartë të prekurve me COVID-19 ka bërë që shteti helen të shtyjë sërish kufizimet. Pas një raporti të hollësishëm të gjitha masave që janë në fuqi, deri më sot, bëhet e ditur se masat do të vijojnë. Kjo vlen nga data 22 mars 2021 në orën 6:00 deri më 5 prill në orën 6:00. Kushtet për të hyrë në vend janë të vlefshme si më parë. Numri i njerëzve që lejohen të hyjnë në Greqi në ditë mbetet 400 persona nga pika kufitare e KKV-s. Orari hapjes së kufive përkon me orën lokale greke, prej orës 7:00 deri në orën 19:00. Paraqitja e një testi PCR negativ brenda 72 orësh, si edhe karantinë 14 ditore për ata që kalojnë përmes Greqisë, duke përjashtuar vetëm drejtuesit e kamionëve. Aplikimi në formularin PLF, testi marrjes së mostrës prove shpejt, duke përfshirë drejtuesit e kamionëve të mallrave. Nëse dikush gjendet pozitiv në provat e shpejta që bëhen gjatë hyrjes në kufirin greko-shqiptar, ai nuk do të lejohet të hyjë në tokën greke. Familjet Logli dhe Pulaj në fshatin Zhullat të bashkisë së Gjirokastrës prej vitesh mbarshtojnë blet. Kjo si një traditë e trashëguar nga të parët. Ata shprehen se bleta ka një rëndësi tepër të veçantë në jetën e njerëzve përpos të ardhurave të cilat sigurojnë prej tyre. Materialin më të zgjeruar do të keni mundësi të ndiqni pas edicionit informativ të lajmeve këtu në Channel 7. Të mbarshtosh blet është një art më vete, i cili ashtu si të veçantat e tij ka edhe vështirësitë. Edhe pse në vendin tonë bletaria nuk është një aktivitet shumë i përhapur, në zona të ndryshme, sidomos ato malore kur kushtet për mbarshtimin e bletëve janë ideale, edhe pikërisht këto kushte janë shfrytëzuar nga banorët e fshatit Zhullat, ku disa prej tyre kanë mbarshtuar një numër të konsiderueshëm kosheresh. Me blet kam që nga këto familjet tona, fisi unë i ka pas dhe mbabade. I ka pas që para
dhe para 24-s dhe gjatë sistemit komunist kemi pas blet, të gjithë kemi pasur, neve fision, dhe kemi trashëguar. Tani kemi rreth 150 koshere, him bareshtojmë, u bëjmë shërbimet dhe ja, në gjendje kemi arpë i bëjmë kontrollin pas dimrit, kontrollin e parë. Bëjt 80 kg raki, sa për vete, jo për tregti, se nuk rri këtu. Kur isha në fshat, bëja dhe për tregti dhe për të pirë vetë, se jam dhe që kjefli vetë i rakis. Dhe ka marrë që shtu në djelë, këtu se e kesha pak rrërë sa raki, kam filluar e krej sot, do bëj një dit. Kam një dilim vresh, se banoj këtu. Një dilim? Edhe nga këtu sa nëzirë, sa raki? Po nëzirë një kumtale 20 kg. Po sa për vete, pi. Po hardhit e bletet bashkë. Po të shikoj. I keni pasion? Po pasion. Bletët jetojnë në shoqëri e cila në një zgjua mund të ketë 10 deri në 70.000 individ, pavarësisht prej sezonit. Për mjaltin, dyllin dhe aftësit pjalmuese bleta është me koha lehtë e njeriut, por kjo gjë mund të prishet nga pakujdesia e këtyre të fundit. Në këto momente ju njohim me një blok informacionesh me ngjarjet më të fundit që janë zhvilluar gjatë ditës së sotme në vendin tonë. Ta hapësh biznes në Shqipëri nuk kërkon ndonjë model të veçantë. Të gjithë rendiron se drejt dyqaneve të tregtisë apo shërbimeve dhe mbi të gjitha pas bareve apo restoranteve. Sipas të dhënave të Instat, në fund të vitit 2019 në Shqipëri kishte rreth 16.000 bare e restorante, të cilat përbëjnë rreth 15.4% të subjekteve private në Shqipëri. Pesha që zën baret e restorantet ndaj totalit të bizneseve në Shqipëri është më e larta në Europë, sipas të dhënave nga Eurostat dhe institucionet statistikore të rajonit. Në Bashkimin Evropian me 27 shtete, vetëm 7% e bizneseve janë në sektorin e shërbimit ushqimor dhe të pijeve. Rekordin e BE mban Kroacia me 11.7%. Shqiptarët rezultojnë që e pëlqejnë të shpenzojnë kohën në kafe më shumë se pjesa më e madhe e vendeve europiane, teksa në vend të tretë renditet Kosova me 11.2% të subjekteve që ofrojnë shërbimin ushqimor dhe të pijeve. Më pak renditen shtete që e kanë të lidhur ekonominë me aktivitetin e turizmit si Malizi, Kipro, Spanja apo Greqia. Në rajon më pak të dhënë pas kafeve janë serbët, ku vetëm 4% e subjekteve i përkasin aktivitetit të shërbimit ushqimor dhe pije. Është bërë modës tashmë që në prag zgjedhjesh elektorale të ketë një fryrje artificiale në administratën publike, sidomos të atyre me kontratë përkohshme. Presidenti i Republikës Ilir Meta dha alarmin 2 ditë më parë se numri të punësuarve në administratën shtetërore ka arritur në 182.500 persona, më i larti që prej vitit 2005. Vetëm në 3 mujorin e parë, sipas presidentit, janë shtuar rreth 10.000 persona, krahasuar me 3 mujorin paraardhës. Një ditë para se të hynte në fuqi ligji që ndalonte punësimet në administratë në prag zgjedhjesh, më datë 24 dhjetor 2020, qeveria miratoi një vendim për punësimin me kontratë 2472 personave në të gjithë sektorët e administratës. Në fakt, ky vendim nuk është pasqyruar në mbledhjen e datës 24 dhjetor dhe duhet tekstuar se shumë vendime të botuara në fletoren zyrtare mbajnë këtë datë, por që nuk rezultojnë në të dhënat e publikuara nga qeveria për atë mbledhje. Për sa u përket punësimeve, vihet re një numër i pazakontë shtesash të punonjësve në tatime dhe dogana. Projekt ligji që parashikon penalitet me 500.000 lekë gjob për të gjithë ata drejtues mjetesh që vonojnë në pagesën e siguracionit të makinës me 1 muaj, ka asur në kundërshtime edhe nga shoqata e Konfindustrisë. Përmes një njoftimi për media, Konfindustria i kërkon Kuvendit të mos e miratojë këtë projekt ligj, i cili do të rëndojë mbi xhepat e qytetarëve dhe bizneseve. Konfindustria kërkon nga Kuvendi i Shqipërisë që në ditët e tij të fundit të mos miratojë projekt ligjin për ndryshime në kodin rrugor, në të cilin parashikohet sankcionimi i penalitetit automatik për mbi 500.000 qytetarë dhe biznese zotërues të automjeteve që nuk kryejnë sigurimin e detyrueshëm brenda një afati kohor 30 ditor nga skadimi të mëparshmit. Penaliteti absurd arrin deri në 50.000 lekë, edhe nëse automjeti nuk del në rrugë. Konfindustria shpreh shqetësim për akte ligjore kaq të rëndësishme, sikurse projekt ligji në fjalë që prekin një numër shumë të madh të qytetarëve dhe bizneseve, kalojnë pas një debat publik dhe pikërisht në fundin e legjislaturës dhe kulmin e fushatës zgjedhore të 25 prillit. Kjo ishte gjithçka e përgatitur nga stafi gazetarëve të televizionit Channel 7. Unë ju falenderoj që na ndoqët dhe ju kujtoj se për ngjarjet më të fundit mund na vizitoni në faqen tonë të webit channel7.net, si dhe në kanalin e YouTube-it RTV Channel 7. Ndërkohë që lëm shoqërinë e programeve tona në vijim. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.